Gratë cilët e kanë kaluar luftën dhe e kanë sfiduar jetën, u bën sot zëri shumë grave të tjera, duke u dhënë mesazhin e kurajos për tu depistuar që herët. Unë gjithmonë e mendoj se kjo gjë më nuk ndodh, nuk e kam, nuk mundem me fjalën ashtu. Atëherë në kalimin e viteve, këto vitet e fundit, shkova dhe u bëna kontrole, sepse gjithçka ishin në kimi i fëmijëve të mi që thoshin gjithmonë mam shka. Dhe dua të jap një mesazh të gjithë nënave dhe grave. Asi gjë nuk është të bëjmë një kontrol në jetën tonë, sa do kohë, sa do më vonshme, sa do herët, sepse gjithçka shpëtojmë veten për fëmijët tonë, sepse fëmia janë pristinëria e jetës sonë. Jam një nga ata grua që e luftova, e fitova këtë betejë. Prandaj ju bëj thirrje gjithë ata grave, motrave, nënave, shkojnë bëjnë kontrolla sa më të shpeshta, sepse diagnostikim i hershëm shpëton jetën. Marshim në rrugët e qytetit ishte një tjetër organizim iniciuar nga Spitali Rajonal Shkodër që bëri bashkë gratë pa dallime politike, por me të njëjtin qëllim, të vrapojmë për jetën e të mbështesim njëra tjetrën. Është solidarizim i të gjithë shoqërisë për të sensibilizuar gratë dhe vajzat të bëjnë diagnostikimin sa më herët të kësaj sëmundje problematike mbar botërore. Bëjmë çështë mujtën të energjisojmë të gjithë, sidomos edhe vajzat e reja, me qenë se vitet e fundit ka një rritje të rasteve me këtë smunje për vajzat e reja. Dë bëjmë të mujtën që si mike, si shoqe, të shkojmë në qovë se është pak si e vështirë për të shku mu e egzaminu, dë bëjmë të mujtën që gjithë bashkë të shkojmë të bëjmë egzaminimet. Bluzat të bardha vun theksin tek mamografia, e cilo është falas gjatë gjithë vitit, e jo vetëm në muajin tetor. Aktualisht në Spitalin Rajonal Shkodër janë 47 gra të diagnostifikuara me kancer gjiri, të cilat po trajtohen me kujdes. Spitali Rajonal Shkodrës ka tashmë jo vetëm një mamografi, por ka dy mamografi, një në poliklinikën e specialiteteve, e cila është tërësisht e re, dhe një në Spitalin e Shkodrës, dhe më duhet të theksoj që mamografia nuk është falas vetëm në muajin e tetorit roz, por është falas çdo ditë të vitit. Në muajin roz, të tetorit roz, mamografia është pa rekomandim. Ky është një marshim për të ndërgjegjësuar dhe për të sensibilizuar popullatën në lidhje me kancerin e gjirit. Kanceri i gjirit me të vërtetë është një smundje jetëkërcënuese, është një smundje e rëndë, por nga ana tjetër është një smundje që mund të parandalohet. Në spitalin ton po trajton 47 gra me kancer gjiri këtë vit. Por akoma nuk kanë dalë shifrat për këtë muajin e fundit sepse po bën edhe verifikime histopatologjike. Pra mamografia është hapi i parë, pastaj kemi hapat e tjera për të vendosur diagnozën definitive. I gjithë muajit tetor i dedikohet sensibilizimit të vajzave dhe grave, ndërsa data 21 tetor njihet si dita kombëtare e depistimit dhe shërben për të ndërgjegjësuar vajzat dhe gratë për të kryer ekot dhe mamografitë që herët.